Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami i porositi kreun e BDI-s që para se të bëjë deklarata të bukura për mediat, të bisedoj me ministrat e tij që të njoftohet me bllokime që po këto ministra i bëjnë komunës së Tetovës dhe fonde që nuk janë dhënë komunës për realizimin e projekteve në interes të tetovarëve. Ndërkohë pikërisht si pasojë e bllokimeve që bëhen nga drejtoria e ardhurave publike, por edhe nga disa drejtori të tjera, Komuna e Tetovës ka numrin më të vogël të projekteve që realizon, si pasojë e borxhit të trashëguar dhe bllokimeve që sipas Kasamit bëhen nga ana e qeverisë. Aliu edhe me këtë deklarat tregon se jeton në një botë tjetër, në një botë virtuale. Nuk do kisha dashur që ta diagnostifikoj me diagnozën e doktorit i cili tha se është pra ka një diagnozë problematike. Realiteti tregon komplet diçka tjetër, kur Komuna e Tetovës nga ardhja ime në krye të saj është e bllokuar në gjitha aspektet. Duke filluar që javën e parë me ardhjen time në marrjen e detyrës, me largimin e limitit dhe nga i moment më parat e qytetarve nuk menaxhohen nga kryetari komunës, por menaxhohen nga përmbaruesit në realizimin e borxhit prej 24 milion që na e lan si trashëgimi kryetari i BDI-s nën kryetaria e BDI-s këtë rast. Gjithashtu kemi rastin e gjimnazit të Tetovës, ku pashtu ministri i BDI-s në mënirë antiligjore ja merë ingerencat kryetarit të komunës dhe rikthen në detyrë një drejtoresh e cila veshme ka padi penale në prokuririn e Tetovës. Po ashtu ne kemi edhe raste tjera ku agjensit shtetërore të udhëhequra nga BDI për herë të parë nuk i ndajnë mjete komunës së Tetovës për realizimin e projekteve në interes të qytetarve. Pra edhe një herë, Aliu më pak të komunikoj me mediat dhe të jap deklaratat të tila, them që vlerëson se do të përfitojnë nga këta deklarata dhe më shumë të komunikoj me ministrat e ti dhe të shoh se cili është realiteti dhe se si ndahen mjetet e buxhetit të qytetarve të cilat grumbullohen edhe nga qytetarët e Tetovës për komunën e Tetovës dhe komunat tjera të cilat nuk udhëhiqen nga BDI. Ameti një ditë më parë tha se ka urdhëruar gjithë ministrat e partisë së tij që të sillen njësoj me gjithë krerët e komunave, pavarësisht nëse janë të pushtetit apo të opozitës. Bashkimi Demokratik për Integrim, unë si kryetar kam përgjegjësi morale dhe kombëtare të kujdesem pavarësisht kush është në funksion në krye të komunës, a është i Bashkimit Demokratik apo i ndonjë partie tjetër. Urdhër kanë i gjithë ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim, kryetarët e komunave të trajtohen njësoj, të barabartë janë ata përpara Bashkimit Demokratik sepse janë në shërbim të qytetarëve dhe duhet të punojnë për qytetarët. Krye i komunës së Tetovës Bilal Kasami disa herë ka thënë se komuna që drejton ai përballet me bllokadë nga pushteti qendror që e vështirëson funksionimin normal, dhe kjo bllokadë vjen nga ministrat e BDI-s.